Ashtu si them unë dua të dal, ashtu them dhe nuk do dal. Pra ti po mashtron publikun, po mashtron publikun. Ja ku jam këtu. Po mashtron publikun. Mua publiku më mban Po mashtron publikun. Mua publiku po më ti të mban dua këtu. dal. Mua Ti po mashtron publikun. Po mashtron publikun. Më mban këtu dhe më nxjerr dhe të Po preferuar për disa të raste. Po s'ka rëndësi sepse tash sa po zbuloj që ti e mashtrove publikun. Dua dua të dalë dhe nuk dole. Po je shumë larg. Je fake. Po mashtron publikun. Po mashtron publikun. Unë nuk kam dalë në asnjë moment. Ti shpreh dëshirën dilje dhe për mua ti ke dalë. You're done. Done, done, done. Edhe skema jote. Dhe unë nuk jam në nominim. Kështu që ti ke bërë më dhe skema. So, ik. Ik, Kristi. Situatë nga jashtë, është një gjë nga jashtë. Po çon si ka? Si që janë dhe gjërat e tua nga jashtë atëherë. Në moment të dytë. Po patjetër, në një moment të tretë. Edhe ti kur të dalësh, vazhdo në momentin e katërt, Kristi. Vazhdo në momentin e katërt. Kështu që Ore tash si ka bërë do të lorë. Vendose një sekondë. skema? Një Po çon si ka. Një sekondë. Çfarë skema? Ma thuj çfarë skema. Do ta them unë një. Ma thuj Do ta them unë një. Ma thuj Lidhëm kështu, skema. afrohemi çik. Ma thuj Kola. Afrohemi çik. Opa. Heshtje, heshtje. Çfarë me ty? mo? Tani ka bravo. Jo, jo, nuk është fjalë, çfarë do? Jo, si shpura ta kole, po kjo s'le me folë, valla. Po pra folje. Problemi është që kjo bën gabimin më të madh. Gabimi më i madh i Lornës, Ti ke ndonjë gjë për të thënë? gabimi më i madh i Lornës është që e para punës je këto dy ikën me vrap, sepse bën gabim të madh. Bravo, ma e dorën. Ikën me vrap, pse? Sepse ju duket vetja shumë i madh. Njëri skema xhiu dhe tjetri faj, ky është fjalë kryqi, ku është fjalë kryqi? Se sot e mora vet. Ti ma the që ky bën fjalë kryqet. Ti e the, thashë. Jo, jo, ma the ti që ky ka shpik fjalë kryqi. Ja ku ishte të se mora. Ah, se ma akuzuat mua më fillim. Prit, prit, fjalë kryqi. Po. Ky është zotëria skema xhiu. Ky doli ti s'ka. Jo, ma tha ky valla, ai the kështu. Po ishte ti. Po ishte skema xhiu. Tash fati më i keq i jota, dikush është që po merresh me dy më të mëdhenj. Që ty u ka mush Ty u ka mush Që Po pra, po ty më të verën. Po jo, pa e konfirmoj kjo. E kur ta konfirmon kjo, në rregull. E po më të bukur. Biga, biga për tani, biga. Pra, është një Po ne tjerë. Jo, ma, ja, po sa morë dhe një mu. Po, ma Dhe, dhe, kur a thashur, Se meriton. Se meriton.